Në zonën e lundrës në Tiranë do të ngrihet tregu më i madh ku të gjithë fermerët do të shesin produktet e tyre. Kryebashkiaku Erjon Velia i tha se me këtë investim i jepet fund situatës së monopolit. Me ministrin e bujqësisë dhe me AZBR-n kemi kohë që planifikojmë një tregu ushqimor pa bariera. Ne sot kemi një situatë monopoliste në Tiranë. Ne kemi një treg në Kashar që i zhdon një privati i cili ka vendosur një barierë ku ti nuk ka rëndësi nëse sjell lakër apo sjell lule shtrydhe, aty për ark ti paguan një fi që është barierë, është pengesë. Përkthehet në kosto për fermerin, përkthehet në kosto për dorusin fundor në tavolinën e bukës. Ky monopol duhet marrë fund. Kjo është arsyeja pse ngjitur me qendrën më të madhe tregtare komerciale private në zonën e Lundrës, ne jemi duke ndërtuar qendrën më të madhe tregtare publike në zonën e Lundrës për t'u siguruar që gjithë fermerët e kurorës së Tiranës të kenë një treg pa bariera. Velia i tregoi se ky treg do të shërbejë edhe për promovimin e prodhimeve të fermerëve. Dua që ta mbyllim këtë vit të paktën duke thyer monopolin. Spari do të duhet që të vendosim rregulla në treg, të thyejmë monopolin, të heqim këto bariera për ata që janë prodhues, pastaj të fillojmë inkurajimin e atyre që tani që nuk ka bariera të mund të prodhojnë më shumë. Investimet e bashkisë synojnë të nxisin sa më shumë prodhimin vendas.